qytetarët nuk janë njësoj të prekur nga shtrejtimi i rrymës. Ka qytetarë që kanë gjendjen pak më të mirë, shtrejtimi i rrymës nuk po vjen nga Kosova. Kjo shtesë e çmimit të rrymës duhet paguhet nga dikush. Normalisht ne jemi përfaqësues qytetarëve, do t'i mbrojmë interesat e qytetarëve. Mundësia e shtrejtimit të rrymës do të gjenden modalitete qeveritare për përkrajën e qytetarëve. Modalitetet ekonomike të përkrajës janë subvencionet, janë përkraja e grupeve që janë në gjendje ekonomike më të ulët. Normalisht shtrejtimi i rrymës nuk po vjen nga Kosova, po shtrejtim që ndodh në bursat ndërkombëtare dhe ky shtrejtim, kjo shtesë e çmimit të rrymës duhet paguhet nga dikush. Tash, këto para që duhet i paguaj shteti dhe që do të shkojnë në mënyrë uniforme, a do të ishte më mirë që ky 50 milion, po e supozojmë që do të duhet të paguajnë këtë çmim shtesë, të shkon në favor të grupeve më të rrezikume, apo ta paguajmë rrymën shtesën e shtrejtimit për gjithë qytetarët njësoj. Ne e dimë që qytetarët nuk janë njësoj të prekur nga shtrejtimi i rrymës. Ka qytetarë që kanë gjendjen pak më të mirë, ka kompani që kanë gjendjen pak më mirë edhe ekonomikisht edhe veprimit. Prandaj mendoj që qeveria është duke bë hapat, është duke studiu këto dhe një prej atyre është edhe dialogu të cilën e kanë filluar me kompanitë prodhuese dhe ka me pas subvencione për kompanitë prodhuese, se tek e fundit shtrejtimi i rrymës mund t'i prek mua ata të cilët edhe bëjnë prodhim. Unë nuk besoj që ka me ndodha ajo. Qeveria seriozisht është u marrë dhe do të mirret me këtë çështje. Normalisht ka mekanizma përkras për këto kompani, do të gjenden modalitete për subvencionimin e veçantë për shtrejtimin e rrymës apo edhe modalitete tjera, të cilat Ministria Financa, Ministria Ekonomisë është duke shqyrtu, edhe ne si deputet do të jemi zëri i kompanive, zëri i qytetarëve dhe do ta minimizojmë këtë efekt të shtrejtimit të rrymës. Normalisht që ka me pas efekte dikun, por ne do të tentojmë ta minimalizojmë efektin negativ të shtrejtimit, sepse tek e fundit shtrejtimi i rrymës, siç e thash, po nuk është krejt e varur nga shteti i Kosovës, po është edhe si pasojë e shtrejtimit të rrymës së